që unë po mundohem të të kuptoj në të gjithë gjonat. Por ti do të kuptosh diçka shumë të rëndësishme. Këtu, asnjë nuk do me të pa mirë. Mos prit. Unë jam vetë rob i sinqert t'i them gjonat se nuk më intereson. Po mos prit nga të tjerët të t'i thonë gjonat se si janë. Thonë gjonat se si do ti t'i nigjosh. Unë po unë t'i them gjonat siç janë. Do me të majt sa bukur këtu, sa bukur e një. Hajde rrim gjithë ditën, bajmë të rolin, unë të bëj qefin ty, ti më bëj qefin mu, ne bëjmë sikur jena shokë. Po shoqnia që shoqni t'i thot gjonat. Të kam thonë lidhje me atë tjetrin, vazhdo rrugën vetëm, as mos të ta haj fare. Dhe pjesa kësaj. Në qoftë se dëshiron të merresh me gjithë to, këto atë punë kanë. Këto me të pak kështu të shti, jo i bëhet qefi mi, por lumturohen me i farë pike, sa që vazhdojnë me të shty, me të shty që të dalësh te dera kuqe edhe ti si Egli edhe të tjerë. Se kështu po ikin të gjithë, një nga një, nuk është se po hik njëri, janë katër vetat e funit, tre kanë hik nga stresi. Mblidh kallaballiku zemra? Mos ju jep kënaqësi dynjos. Edhe një herë, ç'punë ke ti me ti ke ardhur për ti ke ardhur për mua, për tjetrin, për tjetrin apo ke ardhur për veten tate mi? Po, po, po ç'punë ke me më umur me Jozin ti? Jam prap Lori, kishte me Jozin. Ore lene më iku edhe një herë. Iku ai. Erdhi, dha dorën, hajt shnet. Erdhi, dha dorën, dha durët. Qoftë mirë, qoftë keq, dashtë të të vi mirë, dashtë të vi keq, erdhi, dha durët e këtë. S'du, mo. Për arsyet e veta. Do t'i marrësh vesh kur dalësh jashtë. Loredana, rregullo mikrofonin. Do t'i marrësh vesh kur dalësh jashtë. Por tashti, të vish të rrish, varësh turit, me i fest, është too much. Ndërkohë që duhet tregosh të kundërtën e asaj lloj gjëje që unë jam e fortë. Jo të vish Ja, qaravitesh aty. Ja, është shumë, është shumë. Është shumë. Po edhe një herë pra. Po nuk mund të vish qaravitesh aty. Është më shumë se ç'kisha menduar. Po, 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 nuk mund të vish qaravitesh. Është më shumë se ç'kisha menduar.